ka marrë fund tragjikisht rratia dy ditore 47-vjeçarit që vrap vish bashkëshorten e tij dhe vëllain e saj me 25 shkurt në Kodrëshën të Mirditës. Autori i kësaj ngjarje, Fatmir Kolecaj, vrap veten brëmin e sentës brenda tualetit të shtëpisë së tij në fshatin Zemen të Lezhës, pasi ishte rrethuar nga policia e cila që prej momentit të ngjarjes ishte në kërkim të tij. Ai fillimisht ka bën rezistencë duke qelluar ndaj efektiveve të policisë që zbuluan që 47-vjeçari ndodhi në banesë. Nga të shtënat mbeti plagosur në këmb një efektiv i forcave të ndërhyrjes së shpejtë të Shkodrës, i cili u dërgua për ndihmë mjekësore në spitalin e Tramës në Tiranë, nga ku më sot ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Më pas në zonë bërriten forcat RNEA dhe kur ka kuptuar se nuk kishte asnjë mundësi për të shpëtuar nga arrestimi, 47-vjeçari ka hyrë në shtëpi dhe i ka dhënë fund jetës duke u vetvrarë. Nga kontrolli në banesë janë sekuestruar një armë zjarri dhe dy granata, ndërsa dyshimet janë se pikërisht me armën që u vetvra Fatmir Kolecaj te ketë kryer dhe krimin makabër në Kodrëshën të Mirditës. 47-vjeçari qëndroi afro 28 orë në arrati, pasi ekzekutoi me armë zjarri ish gruan e tij Violeta Filopati dhe vëllain e saj Vladison Filopati.